Mes Albës dhe Benitës arriti në një pikë shpërthimi, ku fjalët nuk u kursyen dhe tensioni u ndjen nga të gjithë banorët përreth. Gjithçka nisi si një debat i zakonshëm, por shumë shpejt mori për masa personale. Alba, e prekur dhe e bindur në qëndrimin e saj, ngriti zërin dhe tha me ironi të theksuar, "Mashkulli im, super, nuk është si ky lepurush i jodh." Fjalia u tha me aq siguri sa u ndjesi një goditje direkte, jo vetëm për Benitën, por edhe për krenarinë e saj. Në atë moment, atmosfera u ndes. Disa banorë u përpoqën të ndërhynin, të tjerët thjesht heshtën, duke e ditur se kjo përplasje kishte rënjë më të thella. Alba vazhdoi, duke shtuar se të gjithë bëjnë moral për jetën e të tjerëve, por pak shohin veten në pasqyrë. Tonet e saj ishin të forta, por në to kishte edhe zhgënjim, sikur po fliste për gjëra që i kishte mbajtur brenda për një kohë të gjatë. Benita nuk vonoi të përgjigjej. Me një qëndrim të prerë dhe zë të sigurt, ajo ju kthye Albës, "Unë nuk i ndërroj si çorapet, sikur i ndërron ti të dashurit." Ishte një fjalë e rëndë, e thënë pa doreza, që e thelloi edhe më shumë përplasjen. Sipas Benitës, Alba nuk ishte realiste në mënyrën si fliste për marrëdhëniet dhe burrat, dhe ajo nuk pranoi të vijej në një pozitë inferiore apo të gjykohej për zgjedhjet e saj. "Ti nuk je realiste," shtoi Benita, duke e theksuar çdo fjalë. Për të, Alba po jetonte më shumë me ide dhe krahasime, se sa me realitetin. Debati tashmë nuk ishte më vetëm për mashkullin super apo lepurushin, por për mënyrën si secila e shitë dashurinë, besnikërinë dhe veten. Fjalët përplaseshin si val, ndërsa emocionet ishin në kulm. Alba ndihej e sulmuar dhe keqkuptuar, Benita e ofenduar dhe e nënvlerësuar. Ishte një debat ku secila përpiqej të mbronte identitetin e saj, bindjet dhe krenarinë personale. Në sytë e tyre lexoi më shumë se inat, ishte nevoja për të dëgjuar dhe për të mos u gjykuar. Ky konflikt tregoi edhe një herë se në shtëpi, në impresionin e përditshëm dhe kamerave, fjalët